këto do jenë hallet po tona shqiptarëve, se Dashi do vazhdoj prapë thotë, jo po e bëri këtë presjen, jo po kuadri ligjor, ligji investimeve strategjike. Unë kam qenë drejtori e IDS për një periudhë 18 ore. Ligji investimeve strategjike që në 2017-ën BE-a. Jo e kritikonte, po ishte gati të na vinte sanksion. Pra ne nuk do kishim mundësi të merrnim një kredit caktuar, pra financim caktuar nga BE-a. Dhe ja ku jemi sot me lobimet e ndyra që bën ky individ, që quhet kryeministri i Shqipërisë, BE-a nuk ndjen. Amerikani e fut aty ke Dashi, ndërkohë, ta thash edhe një herë, kur i dim ne, vaj me det shërbimet që këtu është bërë një vend si han pa porta, që kanë çdo dëntim si e çdo dhën publike, tashmë është kthyer në një dhën, pra shtetror është bërë një dhën publike që mund ta ketë deri dosa në këtë vend. Se din ata dhe po na bëjnë këto raporte. Kështu që për mua, unë me thënë drejtë nuk i vlerësoj më fare as këto raporte, as raportet e Bankës Botërore që janë me 5 vjet vonesë, që u kujtuan flisin për varfëri e për korrupsionin. Unë dëgjoj Linda Ramën. Unë po e tha Linda Rama, po, dhe jam e bindur. Për ata që nuk e kanë ndjekur dhe nuk e kuptuan. Për ata që nuk e kanë ndjekur dhe nuk e kuptuan ironinë tënde, çfarë ka thënë Linda Rama, Brisi? Jo, s'ka thënë shumë Linda Rama, Linda Rama ka thënë që ja 20-25% e GDP-së Shqipërisë, pra prodhimit të brendshëm brut të Shqipërisë, është para e zezë. Dhe kur thot Linda 20-25, vaj me det se sa është. Dhe unë i besoj Lindës, është një ekonomistë shumë e mirë, aq sa UNDP-a, UNICEF-i dhe shumë nga këto organizatat e famshme që na bëjnë këto raportet, e kanë përzgjedhur gruan e kryeministrit dhe e paguajnë atë si ekspertë. Ajo thot çfarë duhet bëjë qeveria dhe pastaj burri i Lindës i zbaton më së miri në qeveri. Ja kjo është e gjitha dhe këto janë raportet që ne duhet lexojmë dhe të besojmë, që për mua me thënë drejtën nuk kam ndërmend të shpenzoj as gjysmëore kohë mbi këto raporte, po do vazhdoj të shpenzoj kohë mbi letrat dhe me gjithë hajdutët që duhet të shkojnë në SPAK. E kuptoj.